Shikoj se Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga masa ajrore të qëndrueshme, moti ka qenë i kthjellët, ka mizotruar në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në orët e mëngjesit kemi patur prezencë të mjegullës së dendur, kryesisht përgjatë zonave luginore. Era ka fryrë me drejtim nga Veri Perëndimi dhe Juglindja, me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metra për sekond, duke bërë që alzimin Adriatik edhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga minus 1 deri 12 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 0 deri 18 gradë dhe në bregdet nga 5 deri 18 gradë Celsius. Përse i përket ditës së nesërme, Shqipëria do të vijojë të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti i parashikohet të jetë me alternim me këtillimesh dhe vrenësira, të cilat era herës pritet të jenë deri të dendura. Në orët e mëngjesit përgjatë zonave luginore do të kemi prezencë të mjegullës së dendur, ndërsa era do të vijojë të frymë drejtim nga Veri Perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik edhe Jon të jetë sërish i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 2 deri 10 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 2 deri 16 gradë dhe në bregdet nga 4 deri 16 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit për ditën e premte, ai do të jetë ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme, moti i parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të rajonit dhe me vrenësira të pakta dhe kalimtare kryesisht përgjatë zonave malore të tij. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij, vendet skandinave, ishujt britanik do të jenë ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, moti i parashikohet të jetë me vrenësira, me rreshtje shiu e dëbore. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme do të sjellë mot me kthjellime dhe vrenësira të pakta dhe kalimtare. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për ndërmendjen, bashkë mirë takofshi.